Në lidhje të drejtë për drejtë tani kemi Fatmire Cecilia që është drejtoresh e drejtorisë për kulturën dhe sport në komunën e Vushtrisë, me cilën do të flasim për manifestimin Takim i poeteshave shqiptare. Nëse po na dëgjon, mirëmëngjesi, përshëndetje Fatmira. Mirëmëngjesi për të gjithë teleshikuesit e radioteleskopit të Kosovës. Edhe i kemi kthyer sytë edhe krejt vëmendjen ka Vushtria, Fatmire. Dje ishim me kryetarin sot, po ja japim juve hapësirën. Edhe s'keni pse ankoni. S'keni anku, po fjale po vjen. Atëherë, falënderit shumë. Sot Vushtria feston edicionin e 35 të festivalit Takimet e poeteshave shqiptare. Festival që tradicionalisht festohet që 38 vite, është i vetmi këtij karakteri, është mbarë kombëtar, marrin pjesë poetesha nga të gjitha trojë shqiptare. Karakteristika dhe veçantia e tij është sepse marrin pjesë vetëm gjinia me bukur, domethënë marrin pjesë vetëm femrat, gralet dhe vajzat. Këtë vit po festohet në një formë pak më ndryshe për shkak të rrethorave të pandemisë. U dashta mbajnë pa publik, me numër të vogël, mirë po interesimi ka qenë shumë i madh. Tash më janë përgjigjur nëse një poetesha, të cilat sot do t'i recitojnë vajzat e tyre në festivalin në Vushtre. Mirë, Fatmire, qysh ka qenë këtë vit interesimi? E përmendëm disa herë me Agronin që shumica e ngjarjeve, qofshin ato kulturore apo të fushave të tjera, kanë ndryshuar në formën e organizimit. Ju e keni menduar ta realizoni pa publik, mirë po diçka tjetër në konceptin thelbësor të festivalit, a ka ndryshuar? Si sa ka qenë interesimi për me qenë pjesë e festivalit nga poeteshat? Normal që numri ka qenë i konkurent dhe ka qenë më i vogël se viteve para krahë. Mirë po prap ka qenë dikon 100 diçka ka konkuru për misë, apo apo 200 poetesha ka konkuru në festival, ma ta në juria profesionale i përgjith, ato 21 që muajnë pjesë në festival, kështu me razi në juria i përgjith, prap vendet e në parin, në dytën, drejtën dhe poetja që lashtë me reja në mërë dhe përgjithatë. Nuk ka qenë interesime sigurinit e kajuara, nga poetët të cilat kërë njërë vendit. Për nërgjë që kemi të Shqipëri, mirë po jo edhe civilitet kalume që kemi pasë nga Italia, Gjermania, Malizi, Macedonia, civilitet ka pasë më pak, sigurisht për shkak të rrugëtimit, për shkak të masave të ufizuara të kantenë për shteteve të ndryshme. A se keni pa ju kështu mundësin që edhe të mbatë online të zëmë në një piesë, me që shumica e aktiviteteve pëmbanë edhe kështu virtualisht, të më thonë, edhe me prezenca sare në kushtet e rëthanat, po virtualisht, po është shumë ma e letë. Po, e kemi para parë ashtu, për me qenë se i kemë vetëm 3 poete nga Shqipëria, atyre të gjithë nga Kosova, kërkesë atyre ka qenë me mbajt në mënyrë fizike, se fillimisht e kemi planifiku me mbajt në mënyrë virtuale, mirë po pasi që kanë qenë shumica poete nga Kosova dhe nga Shqipëria, e kemi mbajt në këtë mënyrë, pasi që dhëllam ka leju. Fatmir, emocioni po besoj që është shumë ma ndryshë, sepse me praninë e publikut edhe më ndej leximi atyre poezive me cilat marrin pjesë, është shumë ma ndryshë. Me qenë se festivali ka vetë një karakter shumë festiv, pas përfundimit të leximit të poezive, zakonisht ne i dërgojmë diku në një ambient në kalon e shtetit apo diku në monumentet historike të cilat i kemi në Vushtrim, aty e bëm një fest, një koktejl, dhe sigurisht dëshira tyre ka qenë që do të shihen, pasi që një kohë të gjatë më vetëm kemi qenë edhe të mbyllur, kërkesa direkt nga poezit ka qenë që në mbajt në mënyrë fizike, edhe pasi që kemi pasë mund t'i pse jo. Fatmire, e thatë që festivali është i 38 me rala, po jo, edhe është një prej festivalit, një prej njëjarive, se me thonë të tila të rala në hapsirën shqiptare, asë me parë me një tradit ka shtë madha, po jo, gati 4 dekadë që është mbajtur gjallë aktiviteti edhe interesimi gjithmonë ka qenë aty, dhe me thonë gjithmonë ka pasur një interesim shumë të madhë. Sa, se me thonë, sa privilegje dhe përgjithësi është me e organizu një njëjarje të tilë, kërë din peshen edhe kërë din, se me thonë, kejtë këtë përvojë? Për mua është një privilegj shumë i madh,
normal që nuk mungojnë edhe përgjithësi të detyrat të cilat i cek caktoj. Fillim e shetë një akshilin organizativ, i cili përbot e vedi sa të ndër të persona, dhe me thonë shkëllë që është punëtor të drejtërisë, pas taj au caktojnë detyrat të cilin me retyrë në vetë. Këtë vetë ka qenë pak më lehtë, më fani, sepse poetët nuk kanë me qëndru dy njerë këto, vite para profe kanë pas këto dhe bujtë dy njerë, pasaj dytë kanë qenë 3 ditë festival. E u dashtë organizime me shku një pritë në Prishtinë, me i akomodu në hotel, e kështë të verat. E këtë vit, e mbojna vetëm 1 ditë për shkak të pandemisë, mbojnë vetëm sot nga ora 13, dhe në ora 15, pasaj vazhdoj me një shëtitje një qytetë, dhe ka një drejkë, pastaj shpërndohën për teshat për shkak të rëthonave që këtë vetë i këmi posë të përparakone. Normal. Nështë ta nuk të da këtë atje shinë që ka pasë vitet e kaluara, mirë po që në këto kushte në të cilat jemi, është mirë që po organizohet. Mirë për shikuesit të cilat nuk e din, Fatmire, poeteshat të cilat marim pjesë në këto festival, vinë me poezi të cilat janë punu, janë kriju enkas për këtë manifestim, apo mund të jenë publikuar dhe maherë? Të maherë, shëpo. Jo, njëra në ka kriteret ku të hapët konkursi për festivalin, është të jenë poezi të papërtuar e më parë, kërësisht poetat i bujnë poezi vetëm për këtë festival, pasi që kanë hapsirë gjiko 20 ditë për me të apliku, në festival është tira publikë dhe me 20 ditë, që kanë hapsirë me apliku, dhe kërtu së cila e dërgëm poezi, pasa juria profesionale i kontrolanë, në qovë se nëjë poezi është e gëtuar dhe për në për para, automatikisht dhe diskvalifikohet nga gara. Po, Fatmire, është festivalit tematik, ose ka qenë dojë herë tematik, apo si është u lejohet kreativiteti poeteshave me shprej qatë do që ato mendojnë se duhet të thojnë për mes vargut të tyre? Jo, pikrështë është i lirë, se cila i shprej djenët të tyre për mes poezis, nuk është tematik, ka karakter garus, tjeshtë, ndonë në tri vende, në tri qmime, edhe zakonisht ndojmë edhe poeta cilë është me reja në mosh, debutusja, edhe një mësafir në dhejë të cilën e spektojmë dhe, qmimi po adhë me thonë e ka një kosta, prej 500 euro, qmimi 2 që ka 300 euro, dhe qmimi 3 që ka 200 euro. Si një shpërblem këtë përnë zjela. Jo pak. Pa, motivuse. Motivuse, po. Për këto tri vendet e pare. Dhe putusja e ka 100 euro, po i këtë ilo është maj me i reja në mosh, dhe që mërë pjesë për hëmë të pare në festival. Mirë, Fatmire, qëfar kriterit të tjera duhet pjotsojnë këto poete për qenë pjesë e këti festivali? Përveç që duhet të jenë poetit e pabutuaja, kriter tjetër e kam të moshën, në bide për vëzjatë, Urna? Që duhet jetë në bitë farë moshe, mund lejo... Në moshe në tëtëm dhe qore. Bitë të tëmëjtë. Festivali është garus, është vetëm e femra, me zinit femërur dhe me tonë, majnë tjezët, në vajza dhe gra. I kemi diskriminu meshkën në këtë festival. Mire keni buën këtë rast. A dim se shumica poezive kam pështimi janë të shkruara për meshkën, kështu që një formë ose tjetër ne jemi prezent aty. Fatmire, dhe më thonë, prej edicion në edicion, a vreni që ka ta zënë poete që vinë në rikthehen në festivali, kanë kryuat lidhjen e fuqishme me festivalin edhe duan të jenë gjithmonë prezente me poezitë e tyre? Po, ka poete të cilat zdo vetë aplikojnë, pa ma parasysh dhe të futën e gara në ngushta për ju ato aplikojnë, kemi poete dhe kemi një poete nga Gjilani e cila vazhdimisht ka apliku. Dhe me fanë edicionet, rëtë të peqa e zërë ka apliku, nuk e di këtë veta o përgjith me qenë ngora jo, kam aplikon gjithë vetë. Ani, mirë shumë. Në fond, në e botujna një libër dhe një kërë. Atë desha me përpo. Po, botoj ka një libër, në gjithë mund botohet në presi. Dhe o shpërndohem se cilës, që ka marë pjesë, si poete, ja u shpërndohem se që në mbetë kësi kujtem nga Vostreja,
gjithashtu ju ndojmë edhe dhurata tjera, për edhe atyre që nuk kanë fitu qmime, ne ju ndojmë dhurata, e kanë një plaket, një çantë, një fletore, një lashkimet, një falenderim për pjesëmarrje, gjitha këtu në logot e fletëshave, se kimi ku fletore, gjitha jenë me logon e fletëshave. Në mënyrë që ta mbushin me poezijat atë fletore, na? Kjo është qëllimi. Po për vitin ashtë, të gatshme. E mirë, ti si e shek shtu si organizatore kësaj ngjarje interesimin e poeteshave për me qenë pjesë e kësaj? Unë ne kam përshtypjen, është e kam gabim, po që nuk është numri shumë i madh i atyre që shkruajnë? Femrave që shkruajnë. Do të thotë i atyre që marrin guximin me dërguar në një konkurs me shkru, kam përshtypjen po se që duhet të shkruajnë shumë në këtë fushë, Fatmira. Po, na thot më mirë. Mund të më na jep një shpjegim më të qartë. Me të vërtetë unë kam pasur këtë mendimin sikur ti. Mirë po pritëm të në drejtori e shë që ka mjaft të interesume dhe të shkume, si dhe më të vështreja, ka projekte shumë të mira, të mos i përjashtu organizime tjera të cilat i mbojnë dhe vitet, ora letrare, pastaj klubin letrare, atë e verisha që e kemi, ka mjaft projekte të mira që shkruajnë, por edhe në gjithë Kosovë, në gjithë atroje shqiptare, momenti që të merë është direkt me tu, e shqesë sa shumë ka interesim dhe sa shumë shkuajnë poezi për juve të më thamat, por edhe me të shkujtë. Ne nuk e organizuam vetëm festivalet për tesha, mirë përmbojmë gjatë aktiviteteve në gjatë vitit, mojmë edhe orë letrore të ndryshme për ditët e Asam Prishtinës, ose për ditët e Diasforës, ku marim pjesë edhe poetë, nga jashtë që aktualisht një musafir në Kosovë gjatë mujtë mërgatës, mendoj që ka interesim dhe ka një poet që shkruajnë poezi. Ka si femra si meshkuj që shkruajnë përgjithësi, numri është i madh, po unë mendova te ky zhanri i poezisë ka më pak të koncentruar që shkruajnë romane, tregime. Ato mesazhet që i dërgojmë në telefon edhe pak i përpunojmë edhe del një poezi, domethënë. Ne si drejtori i financojmë edhe botimin e grave poezi. Kemi këtë veçanë që i gjithë dhe, bëhet i obrutin një liber, i pështesën të janë të arresht, e di dhe nga asë që kam kërkesa mjasë, që si për adhë për samë që ka të interesuam, të interesuam edhe ka mjasë që shkujnë poezi dhe të bukra. Falimderit shumë, Fatmire, që ishe me ne në këtë mëngjes, në edhe këto informacione për festivali, manifestimin, takimi i poeteshave, pra edicionin e 38, edhe po shpresojmë që të shkoj mirë, ashtu si që keni planifiku, pavarësisht që nuk e ka ndoshta atë atmosferë në viteve të kaluara, po. Faleminderit shumë edhe nga ju, mirë kështë e përqenë të aparcjeni, mund i marë dhe me qitë edhe lartë në televizionet se vishë keni mundësi, më bëhatë në qanër e kulturës Hasan Prishtina nga ura 13. Mirë ka gjithë. Faleminderit shumë që dhe më datë apsirë me prezentu këtë festival në barë këmëtar. Faleminderit, faleminderit, nuk besoj se do të mungoj edhe interesimi i medjave për me përcjell takimin e poeteshave. Faleminderit e uroj që të kaloni një ditë mirë. Po, faleminderit, Fatmire, sigurisht një materialitit do tjeti për mbledhur edhe në për emisionet tona që janë në televizionin e Kosovës, në televizionet që, në emisionet që e përcjellin kulturën specifikisht. Vazhdoj me showbiz, apo jo, edhe po flasim për këtë tjetër, përveç për Dua Lipën, edhe gjithmonë knatësi me njësë informacionet të tila me Duan, me Ritën, me këto superyjet botërore që janë shqiptare.